epli i bad. Hva har stått med da? Hva har stått? Kø, asj, ja, ser du ikke. Det var ikke sånn til Lina. Nei. Det til, ja, ser du ikke til Lina. Sona. Mine kommer å ha lagt i sona. Så her. Bra med jobb, ja. Sona. Sona. Nø. A. Sona. Sona. Er min. Vă dau, hai să ca și viitor cu rogatel. Eee, pe amână. Cântători ne fătă. Cântători ne fătă. Cum mă thoști? Aaaa. Flărim. Flărim. Kleçka. Flărim. Kleçka. Ha, flărim kleçka. Zilu, flărim kleçka. Shteti ma i korruptuni në bot. Shteti ma i korruptuni në bot. Me kë. Me kë. Kanada. Kë anë... Aha, moment, se më rrinë. Kanada. Kazakhstani. Kazikit... Jo, gato, se më rrinë asë Kazikistani. Kë. Kë, kë. Kë u vojtë, kë u vojtë, më të po kë u vojtë. Kë u vë o... Ja, se më rrinë asë. Me kë. Kosova. Kosh? Kosova. Te, te kësë për një. Qa Kosova e porra, qa? Kosova. Shteti vanin e porra në butë për korupcion. A, e kundit që Kosova e porra, bravo. Bravo, e kundit për korupcion. Bravo, mu, pëtësmet. Korruptu më rë shteti. So, më rëmësi, më rëmësi, më përdojnë porra, me dalje, të porra, me zonë e një.